Gjykimin tim ishte një operacion incituar dhe kam përshtypjen që policia e shtetit bën gabim, së bashku me ministrin e Brendshëm Tauland Balla që dalin në konferencë për shtyp pambaruar i gjithë operacionit. Pse them këtë? Nëse jini të vëmendshëm. Po janë 80 persona në kërkim. Nëse jini të vëmendshëm përpos kësaj, nëse jini të vëmendshëm një nga gazetarët e Kronikës e pyeti zotin Rumbullaku, zoti Rumbullaku, për operacionin e fundit Tempulli, pra për dy ditët e fundit që u zhvilloi operacioni në raport me bilancin e arrestimeve dhe materialeve të sekuestruara, kemi një bilanc konkret? Jo, tha, ne nuk e kemi një bilanc konkret, a për shkak se operacioni është në vim. Por çfarë ndodh? Atë ditë në Shqipëri mbaj ministeriali i ministrave të brendshëm. Po m'fal, ne operacionet nuk duhet i bëjmë për show në raport me homologën ndërkombëtar. Ne operacionet duhet i bëjmë që të kemi rezultate konkrete. Nëse do bëja një krahasim thjesht, është sikur një mjek për shkak të një konference mjekësore që do kishte në Tiranë, të dilte nga QSUT-ja dhe thoshte po e vijmë operacionin e pacientit, por pacientin e kemi akoma në sallë, por deri tani ka dalë operacioni 90% me sukses. Pra nuk duhet të jetë ky standardi. Në gjykimin tim ne duhet shkojmë te kokat. Absolutisht, shkojmë te kokat me aksione, me operacione të tilla. Un kam parë dosjen. Me aksione të tilla, pra jo, me aksione të tilla nuk shkohet te koka. Me aksione të tilla masive janë kryesisht për propagandë. Dhe për çuar mesazhe te koka, për shkuar te koka duhen hetime më intensive. Un kam parë një pjesë dosje, dhe për hyrje vërtetës një pjesë e hetimeve kanë qenë korrekte dhe kanë qenë cilësore, pra përgjimet me shpërndarësit e drogës. Po. Por do të shkojë më të kopsitura gjërat tonë. Kanë qenë të kopsitura për shumicën e personave, të cilët janë arrestuar, dosja është e kopsitur. Si se normalisht numri i vijonë shfryhet me kalimin e ditëve, pasi shumë prej tyre nuk janë të përfshirë direkt, dikush ka qenë vlerës në fund ditës. Ne kemi edhe rastin një artiste e cila u kap me kanabis dhe u lirua pas 3 ditësh për arsye që ne i dim, por flas edhe në raport me këto 214-215 arrestuar, shumë prej tyre janë arrestuar, por nuk mund të ketë prova që mund t'i përfshin direkt. Dikush mund t'ia ja arrestuar se ka qenë me një shpërndarës, pra dhe numri është pak i fryrë, por ka edhe një paqartësi në raport pasi po flasim tek shifrat, ka një paqartësi nëse i përkasin fix operacionit fundit apo i përkasin disa operacioneve zinxhir, pasi janë zhvilluar 6 muajt e fundit, janë zhvilluar disa operacione zinxhir që ndërlidhen me njëri tjetrin. Po, pra normalisht edhe bilanci në pamje të parë duket i mirë, por kam përshtypjen që ka ardhur koha që edhe ne duhet fokusohemi pak më shumë tek cilësia dhe rezultatet konkrete sa i përket peshave të rënda të këtyre.